Pas përfundimit të një projekti bashkëpunimi 2 vjeçar, Bashkia e Korçës dhe Terr dhe Som kanë nënshkruar një tjetër marrëveshje bashkëpunimi 3 vjeçare, me fokus kryesor fëmijët e familjeve që janë rikthyer nga emigracioni dhe që ndodhen në situata të vështira sociale dhe ekonomike, si dhe fëmijët e abuzuar apo viktima të mundshme të trafikimit. Marrëveshja u nënshkrua nga kryebashkiaku Sotir Aqfilo dhe drejtoria e Terr dhe Som për Shqipërinë dhe Kosovën, Jezerca Tigani. Kreu i bashkisë së Korçës e vlerësoi fondacionin Terr dhe Som dhe projektet dypalqe si shumë të rëndësishme, jo vetëm për ngritjen e kapaciteteve të bashkisë, por edhe për ndihmën konkrete që u është dhënë fëmijëve me probleme sociale dhe ekonomike. Terr dhe Som është një prej organizatave me cilat ne kemi pasur një bashkëpunim të suksesshëm. Besoj është një prej atyre modeleve që ne konsiderojmë si modele suksesi dhe që përpiqemi të replikojmë edhe në bashkëpunimin me organizatat të tjera, që kanë në fokusin e tyre shërbimet sociale. Mbështetja nga ana e organizatës suaj nuk ka munguar në projekte të ndryshme që kanë pasur në fokusin e tyre, pikërisht mbështetjen ndaj fëmijëve, sidomos ndaj kategorive të fëmijëve me probleme të ndryshme sociale. Drejtoria e Terr dhe Som për Shqipërinë dhe Kosovën, Jezerca Tigani, ka dhënë më tepër detaje rreth projektit që do të nisë zbatimin menjëherë pas firmosjes së marrëveshjes, ndërsa është shprehur e gatshme për bashkëpunim edhe në fusha të tjera që lidhen me shërbimet sociale në të gjithë bashkinë e madhe të Korçës. Ky është një projekt i ri në fakt që ne do të jetë një vazhdimësi e punës që kemi filluar në Korçë dhe do të ndërtohet mbi ato që ne kemi bazamente që kemi vendosur në qytetin e Korçës, por do të fokusohet në grupin e fëmijëve dhe familjeve që janë të rikthyer nga emigracioni në Korçë dhe që ndodhen në situata të vështira. Po ashtu flasim për fëmijët të abuzuar, neglizhuar, viktima të mundshme të trafikimit e tjera e tjera e tjera, domethënë që janë pikërisht ato drejtimet që merr Terr dhe Zomi, po ky është grupi jon në cilin drejtohemi dhe shpresojmë me të vërtetë që të ndryshojmë dhe të ndihmojmë bashkinë e Korçës.